Qendra Solidariteti dhe Avancimi sot përfundoi projektin 2 mujor Bukë dhe Shpresë. Ky projekt u realizua me ndihmën e bashkëdhetorës nga fshati Tërnav, Rufie Sherifi, e cila jeton në diasporë. Rufie Sherifi, me banim në diasporë, sot i erdhi në ndihmë 6 familjeve në nevojë në komunë të Preshevës. Siç u deklarua edhe vet Rufie Sherifi, e cila ka mbështetur këtë projekt dhe ka ftuar qytetarët të bashkohen kësaj nisme, pushimet e kaluar në vendlindje gjithmonë ka qenë mësim dhe më kanë shtyrë që në të ardhmen të kontriboj më shumë. Ndihma që po i ofroj është një ndihmë e vogël, me gjërat më elementare, edhe pse ndoshta ndihma më e madhe që i duhet është një shtëpi. Unë sajrë që ku më ardhën këto në venin tem, i ku më po gjinja njerës që hekin kundra neve që e jetojmë atje luksin në Zvicër, për që ta sajrë që ku më ardhën këto jena munue si me familje, po si edhe vetë me një mu njerës. Kategoria nuk është shumë e rëndësishme, po si i revi, si i plakja e nuk ka kur një farë rëndësie, po veç me një muë, po sidomos si pleqa dhe si fmi. Se jeni to e po dhe vetë se njeri ka nevoj për çfarëdo ndime, si për shpi, po si edhe për ushqim, nështa edhe për shëndet, nështa për mjekësi, po une atë temën e kumbo edhe ishala zoti më pranan. Do të vazhdoj edhe ishala për verës i në të e bo edhe një qëtër projekt për njerëz me aftësitë kufizume dhe nështa realizohet dheri verës ishala. Mesazh jem është ndimoni sa të muni, se parja është shko ne vjen që shtonë me një farë mënyre, po ndimoni sa të muni, se edhe ti njesër mujtë është më konën që aty ku janë qëta njerës. Administratori i shoqatës, Qendra e Solidaritetit dhe Avancimit, Zotri Mohamed Kurtishi, në intervistën që zhvilluam, pasi që sa vazhdimisht i vjen në ndim 35 familjeve skamnore çdo dy muaj këto në komunë të Preshevës. Ku dhe bashkëdhetarja nga diaspora, Rufie Sherifi, ju bashkan gjithë projektit tonë për të përmbyllur dy mujorin e dytë të këtij viti. Sot Qendra Solidaritetit dhe Avancimit po bën shpërndarjen e radhës së projektit Bukë dhe Shpresë. Projekt ky i cili përfshin 35 familje me gjendje të rëndë ekonomike, qësa me vitet e tëra për kujdeset për këto familje, ku çdo dy muaj më bën shpërndarje në shtëpi më shtëpi. Këtë herë donacion i mirë pritur nga bashkëdhetarja me banim të përkohshëm në Zvicër, e cila vjen nga Tërnava, Rufie Sherifi, ka shpreh gatishmërinë me shoqërinë e vet, familjen e vet, që ti ndihmoj familjeve të varfëra në komunën e Preshevës, pako përmban artikuj elementar, duke përfshirë higjienike sanitar, që këtyre familjeve sa do pak t'ja zbusim gjendjen e tyre në këtë muaj. Ne për këtë arsye edhe kemi lansuar projektin Bukë dhe Shpresë, i cili sistematikisht ne përkujdesemi për këto familje. Pra në periudhën një vjeqare këtyre familjeve ne u dalmi në ndim 6 herë në vit. Do me thonë shpërndarjen e bëjmë çdo 2 muaj për këto familje dhe sistematikisht ne jemi një vit në shtëpite tyre duke shpërndar ndimët dhe pakot që i mbledhim nga donatorët lokal si dhe nga bashkëdhetarët ta në vendet e Evropës. Ne në listën tonë që kriteret që i kemi në organizatën tonë, kemi arritur që ti selektojnë familjet që janë me gjendje më të vështirë, mirë po ka numrin, shpresojmë që me ndihmën e donatorëve do të arrijmë edhe numrin që të kujdesmi për 100 familje në luginë të Preshevës. Synimi i Qendrës Solidariteti dhe Avancimi nuk është vetëm që të përkujdeset për këto 35 familje.
Mirpo synimi është që gradualisht të rritë këtë numër dhe t'i ofrojë ndihmë të gjitha familjeve në nevojë.